Ministra urime përfitore. Bravo e lumë, e morën kupën e dëmullarit ja dhe këtur mirë ditë. Sare njësisë administrative Rubik, zonja Flora Jushi. Futbolisti shumë i madh i gjitha kohave, më i mirë i shpallur në Rumani, nga Truajt, Sulejman Dëmollari. I nëruar sponsori, njeriu me zëmët mave që mundësoj këtë ditë të bukur sportive në qytetin e Rubikut, Hasan Sakoni. Kolegë të mi gazetarë, futbolist e njohur si që është Hasan Dedja. I doa të mire për Dedjan, për gazetarë të njohur, firma të njohur atë sportit e Shqipëri, do të kërkoj e një doa të mire për Shkëpim Gjoshit, për Bashkim Tufët, dhe për Rok Preqit, për e Altin Sulqet. Një doa të mire për Altin Sulqet, pa, për e njështë. Se kësa vetëm dy televizionë janë sot tu. Rëtë shosë zakonisht në Rubik dhe Ora News, Altin Sulqet.
dua të kalendoj bashkinë e mirëditës dhe njësin administrative rubik. Dua të kalendoj gjithashtu organizatorët e qytetit rubikut, por dhe të mirëditës, zotin Mark Kollat, drejtori sporteve në mirëdit, zotin Viktor Tepa, inspektori sporteve në bashkinë e mirëdit, dhe të kudo ndovoj dhe pasionantin Frank Kaçaçi. Kjo bluz e ndjemin nga më të bukurit në futbolin shqiptar, në duat e domollaj do të shkoj për kryetare njësis administrative, të cilës me këtë rasin rojë të shkuara, zonjës Flora Jushi. Një do në vite për këtë gjest, a gëzosh të bluz Flora, e si në mbetën të qytetin e Rubikut, qyteti që ka promovuar kuese dhe gjithë vijet e futbolit shqiptar nga ju janë një njës. Një falëtejnë për gjithë dikësat. Dhe një tjetër plus e Dinamos, e që zakonisht jemi mësua që ku qytet tjetë në Partizanit, por ja që ka borë dhe për Skënderaj Lilin e Tiranës, ka borë edhe për Vlasdin, ka borë edhe për Dinamon, po shkon për zotin Hasan Cakori. Një të rëpërgjitje dhe për të gjest dhe përmendoj nga zemë Asarit për këtë në shtetjë që nga këtë aktiviteti në qytetit ku ka punuar dhe jetu e rutisht. Do ullari për para se t'japin milioj, do të thosh diçka? Jem krenar edhe me shumë emocione që jam pranë jush, falenderoj gjithë jut pranë ishpet, falenderoj gjithë pjesëmarrësit, falenderoj organizatorët, kryetare, ju falenderoj të gjithë dhe ndjehem vërtet i privilegjuar për këtë aktivitet që u krijua që ishte dhe emri im. Falenderoj edhe ekipet pjesëmarrëse. Edhe çunave ju uroj suksese dhe të kenë një jetë të bukur. Edhe një herë nga zemra, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Një njëri e pari takon njeriu që e mundësoj këta aktivitet, zotin Hasan Cakoli. Në një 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 gjërë duda për sportin dhe futbolin, dhe për të qytet në Rubik. Ta gëzosh të medalje të marrë për Domolaj Papë, dirigentit futbolin shqiptar. Mark Kolla, një medalje dhe një milioje. E do zotin Sulemat Domolaj. Tak zonë shpak. Zoti Spreng Gjergj Kaçaçi. Tak zonë Kaçaçi, dhe ure që djali Kaçaçi të vezh me panelen e ekipit të matë komtar. Si që ka veshë me dani u të shmejnë në shkapitet. Hysen Dedja, ka knajsin dhe emocionit Danitja Dorzoj, Ministri të Sportëve në Rubik, Viktor Tepa. Një do të vijë e dua për Viktore. Eroj Hesto. Kurima të akzos. Dua për kjive për komentatorin që sot ishte kryetari urije, Rok Preqit. Ishte shumë i sakta dhe në vëjën e shkime në sot. Komendatori tradicional i Radio Tiranës, 35 vjetë në mikrofon, Rok Preqi. Njeri u pasionat që ka qenë dikur portjeri i Miratorit, zotin Vladimir Pashaj, dhe të zonë bashkim Tufa, ishtu e të aktori i sporti shqiptar. Një nga analisët për gjëvore Shqipërit. Gjovanin për Lesi. Që posunë të do, të i nëzërë një për të fitje, për Gjovanin për Lesi. Bajqësu, bajqësu. Vërshëllima e Gjovanin për Lesi, ta dite që të gjohët, urejt dhe gjohët edhe 35 vjetë tja. Zëvenci Kolinës. Zëdi Majan për Lesi, Zëdi Arujt. Gjështari uaj legatë.
Besjan për Kolaj, të cilët me Kolaj, të cilët ju urojnë suksese me ekipin e Medidës. Kapiteni Medidës, urime, pa e pasu. Okej. Një top, nga donatori. Shkon, apro pakasar, shkon për ekipin Arena, Akademi Arena. Kapiteni skuadrës. Arena, kapiteni ekipin. Dorzoja. Urime. Të top shkon për skuadrën e Visit, edhe kini të arre shumë pasionant, të cilë të vjojnë suksese. Njërë është ka privilegjin që sot përfajson ekipin e ishgjerit të ti, Vasilaj Zëri, është buri i vajqës e Vasilaj Zëri. Një do të vidim për Visit. Dhe u, Zëri Dëmolaj, ka krajsin djali të avrë. Ora, fludëm, ekipit të Rubikut, një do të vijë për kapitenin e Rubikut dhe ekipin e Rubikut. Një dita, një do të vijë për një dita, dhe vande. Bravo. Portieri më i mirë, Gjerë Kupë, shkon për djaloshin Bix, Kejni Peta. Një bjene fukë. I votuar unanimisht nga juria dhe nga vetë të volari, Ledio Legisi Merdita. Eqë roman dhe volari që e përqohë në veprime dhe tirë teknike. I vogën e fush, po i masë në veprime. Urime. Sulmusi për mire, Anteo Larushi, Akademia Nacional Zonë. Kryetari juris, Zoti Rok Treqi, dhe zonë kupën, Sulmusi për mire, Larushi. Vjenë treneri këtu, i jetët Akademisë të futbolit Arena Tiranë. Vete tre. Akzoni. Urime dhe në tonet tjerë. Një do të vide për ekipin shumë simpatik që me merit doli finale Vasilaj Zëri. Praneri i të zotë, zotë i visit. E para, ju falenderojt gjithë e gjeni pjesë marë së tonë në të turne. Për ndërët e legendës që dëmanë dhe mullarit. E dyta, du të temë diçka për mikpritjen, sinqerisht nuk e prisa këtë mikpritje, jam i befasuar, sinqerisht jam i befasuar dhe nga organizime dhe nga organizatorje. Në falje të jemi ma për organizatorje. Dhe të rritë dhe fundit, juroj sukseset gjithë dhe juroj sa më shumë nga ju që jemi këtu në pjesëmarës, lojtarë, mbushni stadiumet tona, sa më shumë të jemi pjesëmarës. Kupa shkon për ekipin fitues Mirdita! Në bolari, qakoni, dozoje, qakoni e kipa. Kipu të gjeni për këtë qas. Fok. Një, dhjë, dhe. Olaj Futulles, bashkë të qakur. Aderi gjithë bëjnë një foto, ako unë gjithë bëjnë një foto, arelo, aderi këtej, aderi Vasilaj Zëri, aderi këtej.